Këtë rrugë e përshkoja zem kurtaj të premten para se të plagos dy të rinjë sërb. Pas dy dit është të njëjtë në mësyn mire sërb tjerë për t'ju bashkuar protestës e listës serbe për nëgjarjen. Për ta lecuar mbledhje në qendër të shtërpsës u kujdes policia Kosovës. Këta fillimisht blokuan rrugën për qarkullim dhe u vendosën në gjdo utkryq. Shoqrues patën edhe këforen. Në rast të ndonjë eskalimi në stacionin, policor të shtërpcës ishin stacionuar trupa shtesë. Aktivizimi tyre që i panevojshëm me gjithat. Serbët lokal dhe atan nga komuna tjera që ndruan të qetë teksa dëgjuan fjalimet e politikanve, plotan kesan ndaj i qeverisa Albin Kurtit. Rezultati i politikës së pushtetit aktual në Prishtin ka siel dheri aty që individet mendojnë se mund të shtën lirëshëm në fëmije tanë dhe porosisim edhe njëherë përfaqësusit e bashkësis në nërkomtare që të mbushin mend kurtin që të ndaloj së sulmuar i fëmije tanë, sikur edhe dje që u kemi thënë fëmijet nuk do të uafalim. Tonet i ashpërsoj gora në rakic që quajti terrorist kryeministrin e Republikës o Kosovës. Një deklarat e shefit të qeverisë në zitë më shumë se plagosja të rinjve. Kurti, misë... Kurti po mendon se sërbet janë friksuar kur i aqën barikadat. Aj nuk e kupto se këtë kemi bërë për të arruaj turpachen, e jo pse dikush në veri është friksuar. Kush është friksuar është par gjatë atyre njëzët ditve, kur nuk ka guzuar të hyjë në veri. Ndërka që ministri ti Safari ës a njegov safari ministar se shfertësua do prelaz. Serbët u shpërndan gjysmo ore pas mes ditës me thirjet për mos dorzem.